Gjithë kjo periudhë izolimi sigurisht ka reflektuar edhe pasojat e veta edhe në futbollin e luajtur, duke qenë se gjitha ndeshjet kanë qenë pezulluara për një kohë gjatë, aq sa ka zgjatur karantena në fakt. Edhe pse fatmirësisht futbolli ka rinisur, sot madje është një përballje tjetër, Tirana Beslidhja. Mbështetja financiare ndërkohë është një ndër pikat më kryesore edhe nga nevojat më kryesore, jo vetëm për futbollistët, trajnerët, stafet përkatëse edhe më gjërë. Pak kohë më parë, presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka, u shpreh për paketën financiare në fakt që mbështet gjithë punonjësit e angazhuar në futboll. Edhe hapim një aneks këtu. Shkojmë tek seksioni futbollit femrave, që në Shqipëri i ka fillesat e garës që në 2007, por vetëm 2009 u krijua kampionati kombëtar. Prej kohësh një ndër prioritetet kryesore të FSHF-së është mbështetja e futbollit femrave të gjitha moshave, duke krijuar kështu fizionominë e tij edhe duke luajtur një rol të rëndësishëm në ndryshimin e perceptimit për futbollin si sport vetëm për meshkujt. Komiteti Ekzekutiv pak ditë më parë ka miratuar strategjinë e prioritetit më të madh futbollit shqiptar, zhvillimit të futbollit të femrave. Është një strategji 5 vjeçare nga 2020, vit në cilin jemi deri në 2025, që synon investimin e burimeve financiare dhe njerëzore. Edhe kujtojmë këtu se në listën e kërkesave të UEFA-s përcaktohet se çdo klub i kategorisë superiore duhet të ketë detyrimisht një ekip femrash për sezonin 2021-2022. Se çfarë ka në mendje edhe në program të shkruar në letër, ne mësojmë nga vetë ai presidenti i Federatës Shqiptare të Futbollit, Armand Duka. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes zoti Duka. Mirëmëngjes. Kënaqësi t'ju kemi në studion tonë, edhe pse nëpërmjet Skype-it tashmë jemi mësuar se na shoqëroi kjo teknikë dhe kjo mënyrë përgjatë gjithë këtyre muajve të vështirë. Por ndërkohë ju ka shërbyer ju për të ndërtuar një strategji 5 vjeçare që do shtrihet në vitin 2020-2025 dhe duket se i gjithë fokusi do të jetë tek futbolli i femrave. Konkretisht na thuaj pak më shumë çfarë synon ky projekt. Në fakt, futbolli është lojë e bukur, por në shumë vende si Shqipëria njihet si lojë mashkullore. Ajo që synojmë ne dhe gjithë Europa është që ta bëjmë futbollin lojë për gjithë shoqërinë dhe mos të kemi shumë diferenca gjinore, pavarësisht. Ja tek patëm një shkëputje, mos të kemi shumë diferenca gjinore. Këtu e la me zotin Duka sa të rilidhemi sërish, edhe do të kemi mundësinë që të vijojmë bisedën, ashtu siç e kuptua, do të flasim për këtë strategji të re të Federatës Futbollit Shqiptar, ku duket se ka një projekt që në fokus do të ketë pikërisht futbollin e femrave. Ne në fakt në Wake Up gjithmonë kemi qenë të kujdesshëm dhe të vëmendshëm për t'i dhënë gjithmonë hapësirën e duhur qoftë vajzave të ekipeve të ndryshme, por edhe vetë trajnerëve, kemi patur biseda me to, kemi ndjekur ndeshjet e tyre, edhe jemi munduar që t'i japim të gjithë hapësirën e duhur për të patur edhe pak mbështetje dhe promovim patjetër. Do të ketë një buxhet veçantë për futbollin e femrave, do të ketë pagë mujore për gjitha futbollistët, vajza, gjithashtu trajnerët apo edhe stafet teknike, duke mbuluar pagesa deri në 30.000 lekë muaj për futbolliste. Do të stimulojnë gjithashtu edhe mbështeten skuadrat U13, U15 të klubeve të kategorisë superiore, por jo vetëm, sepse do të jepet përparësi edhe formimit të ekipeve U13 në të gjithë Shqipërinë, gjithmonë të subvencionuara nga Federata Shqiptare e Futbollit, në mënyrë që të krijohet një bazë sa më e gjerë për të ardhmen e futbollit të femrave, sepse nëse flasim që duam të investojmë dhe të përqendrojmë vëmendje aty, do duhet të krijohet baza që prej fillimit, që prej moshave fare të reja që fillojnë serviten edhe i hyn karrierës si futbolliste. Zoti Duka, e lam pikërisht tek momenti ku po flisit për atë se futbolli nuk duhet të ketë diferenca gjinore. Pata një ndërprerje, në fakt ishte fajin të ndërprerje energji elektrike këtu. Pa problem. Faji shtetit. Ose jo imi, por ja Faji shtetit. Të përfejnë gjithë gjithë. Pa problem. Ajo që po thoja është që futbolli është i bukur, shqiptarët e duan, e të shoqëria në përgjithësi e don, por fatkeqësisisht në disa vende të Europës apo të botës, akoma shihet si një lojë mashkullore. Synimi jonë është që të bëjmë futbollin një lojë kolektive, një lojë për gjithë shoqërinë pa dallime. Dhe pikërisht për këtë, në një vend relativisht të vështirë me mentalitetin shqiptar, ne kemi bërë projekte dhe strategji apo incentiva për ta zhvilluar dhe për ta ofruar sa më shumë femra në futboll. Vërtet ne e kemi pasur, le të themi, prioritet,
por gjithsesi nuk kemi orientuar buxhetet tona kryesisht tek futbolli femrave deri sot. Ajo çka kemi vendosur në mënyrë të qartë sepse pa një mbështetje financiare është vështirë. Dhe në këtë lloj lufte dihet tashmë që Federata Shqiptare e Futbollit është e vetme dhe ne kemi orientuar mbi 20% të buxhetit vjetor të federatës për futbollin e femrave, i cili konsiston në pagesa direkte të gjithë vajzave që luajnë futboll në nivele profesioniste në Shqipëri, në pagesa direkte të gjithë trajnerave dhe në për shkolla, jo vetëm në për ekipe amatore, duke i furnizuar ato, duke i mbështetur me uniforma, me topa, me gjithçka që ne ta afrojmë, sepse në nivelin shqiptar realisht ne jemi larg nivelit sportiv mashkullor me atë femëror, por ta afrojmë për të tentuar barazimin e nivelit me futbollin e meshkujve. Zoti Duka do të thotë do të ketë një kosto financiare që do t'i kushtoj dhe federatës. Vetëm për edicionin e ardhshëm është përcaktuar një buxhet afërsisht rreth 700-800 mijë euro vetëm për paguar futbollistë dhe trajnerë dhe përveç tyre do të ketë dhe kosto tjera që si thash është rreth 20 apo mbi 20% të buxhetit të federatës. Por nuk do jetë vetëm këto, do jenë edhe kriteret e licencimit që ne do vëmë për futbollin e meshkujve për të kondicionuar zhvillimin e futbollit femrave, që do të thotë një ekip pas 2 edicionesh, një ekip i kategorisë superiore nuk do marrë pjesë në kampionatin shqiptar, as në Kupat e Evropës nëse nuk do ketë një klub futbolli, nëse nuk do ketë një ekip femrash. Dhe disa kondicione tjera që në një lloj mënyre ta bëjmë të detyrueshëm, por jo vetëm kaq. Ajo që duhet bëjmë, dhe jo vetëm me ne, po me ndihmën e gjithë shoqërisë shqiptare, ti bindim prindërit dhe vajzat që të afrohen afër futbollit, sepse akoma jemi me një luftë mentaliteti. Do të thënë pak një pjesë e vogël e shoqërisë shqiptare e pranon, gjysma nuk e pranon që vajzat luajnë futboll. Po përveç kësaj ne duhet të krijojmë dhe kushte mbase më të mira se sa të djemve, sepse kuptohet që janë më delikate femrat se sa meshkujt dhe duan disa kondicione, disa kushte akoma më të mira, të cilat ne në projektet e strategjitë tona i kemi parashikuar që t'i realizojmë. Do të jetë një motivam i madh normalisht. Po patjetër, vajzat e duan futbollin, vajzat e shohin futbollin, por pse të mos e luajnë? Ne kemi detyrë të krijojmë, jemi të detyruar, kemi detyrë të krijojmë kushte që ata ta luajnë futbollin dhe ashtu siç e dashurojnë dhe ta ushtrojnë edhe. Dhe të luftojmë në të njëjtën kohë, thash për këtë na duhet dhe ndihma juaj dhe gjithë të luftojmë dhe me mentalitetin që asnjë gjë, asnjë të drejtë nuk kanë më tepër meshkujt se sa femrat. As luajnë futboll dhe as gjë tjetër. Madje në testrimin tim, femrat në shumë gjëra janë më të suksesshme se meshkujt. Edhe në fakt kampionati ka shkuar mirë, po ndoshta do të parashikohet edhe të ristrukturohet kampionati kombëtar, si do të ndikojë kjo në rritjen e cilësisë së futbollit të femrave? Në fakt, nëse do shohim javën e fundit, ai treguesi më pozitiv i javës është shënimi i shumë golave në kampionat, por nëse do ta shohim në një këndvështrim tjetër sportiv, ka dhe ndeshje me diferencë të madhe golave, që do të thotë në kampionat ka skuadra me diferencë të madhe nivelesh. Pikërisht për këtë strategjia jonë është që ne, sepse kemi skuadra klubesh dhe skuadra të zhvilluara nga apo të mbështetura nga, le themi, në mënyrë amatoreske, nga shoqata e tjerë. Pikërisht për këtë ne tentojmë që ta orientojmë futbollin e femrave në klubet e futbollit, të cilat kanë më shumë mundësi organizative për ta bërë këtë një kampionat më kompetitiv. Jo vetëm thjesht për të pasur një kampionat dhe për të pasur disa skuadra që luajnë, por për që na i më kompetitiv. Aktualisht kemi një diferencë kualiteti, pavarësisht se qoftë me klube dhe qoftë me ekipin kombëtar, ne kemi bërë rezultate pozitive. Në edicionin e fundit, Vllaznia u kualifikua deri në grupe në Champions League, pati një paraqitje shumë mirë. Ekipi ynë kampion i edicionit kaluar. Gjithashtu dhe ekipi jonë kombëtar i femrave ka bërë hapa shumë të mëdha pozitiv përpara, por gjithsesi me këto masa që ne kemi marrë, duke i krijuar kushte më të mira, duke i dhënë mbështetje
financiare klubeve, duke dhënë mbështetje financiare direkt trajnerëve, stafeve të tyre, dhe duke dhënë mbështetje financiare futbollisteve vajza që do luajnë, mendoj që do kemi hapa më të mirë pozitiv përpara. Imagjino të vi një ditë ku të kemi një stadium kombëtar që mban emrin e një futbolliste e femër për shembull. Pse jo, ne Sa kemi interesante do ishte. Le të themi me komsin ton, do të thënë një nga futbollistët më të mirë të Europës është me Admira Bajrami, e cila ka luajtur në fakt për përfaqësuesin e Gjermanisë, është origjinë shqiptare. Kështu që pse jo, ne të kemi të tilla, elemente të tilla vajzat të cilët të bëhen burim frymëzimi për vajzat e vogla. Ne sot kemi edhe në ekipin tonë kombëtar futbollista dhe në kampionatin kombëtar futbolliste shumë të mira, madje golçënuesja më e mirë e botës luan në kampionatin shqiptar dhe në kombëtarin shqiptar. Kështu që këto mund bëhen dhe do bëhen burim frymëzimi për vajzat e vogla që mos thonë që do bëhem si Messi apo si Ronaldo, por të përdorin emrat e vajzave tona që luajnë futboll, do bëhem. Ndërkohë, sa do të flasim pak me shifra tani. Sa do t'i kushtoj gjithë ky projekt? Kur flasim për projekt, sigurisht ka kosto financiare. FSHF sa i kushton kjo strategji? Projekti fillon në edicionin e parë me një shifër afërsisht, do të thënë 1 milion euro, që do të thotë më shumë se sa me lekë shqiptar, më shumë se sa 100 milion lekë të reja, që do të pasohet në të ardhmen edhe me duke u rritur vit pas viti, dhe deri në momenti që futbolli i femrave të arrijë dhe të jetë produktiv dhe të mbajë veten e vet, sepse nuk është normale që gjatë gjithë kohës një sport, apo çdo lloj aktiviteti të financohet. Por deri në momentin që të mbajë veten e vet, do të vazhdojë të financohet nga Federata për ta afruar atë me nivelin e futbollit meshkull. Zoti Duka, është ky një prioritet që po jepet femrave pikërisht edhe për shkak të kushtit të UEFA-s që çdo klub i kategorisë superiore duhet edhe të ketë klubin? Jo, mund të ishte, mund të plotësosh kriteret e licencimit në mënyrë formale duke pas një ekip për qenë, por faktikisht ky është një prioritet i vendosur nga Federata e Futbollit, futbolli i femrave dhe futbolli i fëmijëve, sepse ne kështu e mendojmë që duhet të jetë, jo sepse kështu na kërkohet që të jetë. Sepse ne e mendojmë që futbolli i takon gjithë dhe nuk i takon vetëm meshkujve. Pikërisht për këtë ne ka ardhur koha tashmë, sepse kuptohet që ne kemi pas dhe vazhdojmë të kemi 1001 halle, por ka ardhur koha që një nga hallet kryesore apo një nga vëmendjet tona kryesore, prioriteti jonë kryesor duhet të jetë futbolli i femrave. Një prioritet shumë i rëndësishëm, një vëmendje e shtuar për të ngritur pikërisht të gjitha nivelet e grupmoshave për sa i takon futbollit femrave dhe mbështetur pikërisht këtë kategori të re, le të themi, edhe pse ju keni kohë që keni nisur nga puna në mbështetje të tyre dhe në promovim madje, është disi e vonuar mendon për realitetin ton apo ishte momenti i duhur? Mund të them krahasimisht me Europën që jemi të vonuar, por duke parë nivelin e zhvillimit të Shqipërisë dhe nevojat siç thash që ka patur çdo fushë e jetës së Shqipërisë, por edhe futbolli, mendoj që jemi në kohën e dur, domethënë për ta filluar. Nëse do ta fillonim ose këtë lloj mbështetje më parë do ishte më mirë, por mundësitë tona dhe nuk kanë qenë për ta bërë këtë mbështetje qoftë dhe financiare më parë. Duhet ne jemi dëshmitar dhe jemi të përgjegjshëm që pak vite më parë nuk kishim një infrastrukturë shumë të dobët qoftë dhe për futbollin e meshkujve dhe jo të shtonim dhe ekipet e femrave, kishim stadiumet domethënë shumë në nivele shumë të këqija, sot kemi stadiume akoma shumë të mira dhe po vazhdojmë të i përmirësojmë ato, në bashkëpunim edhe me qeverinë, kështu që dhe gjithashtu dhe tani duhet një infrastrukturë akoma më shumë. Unë e thash dhe në fillim që femrat duan një vëmendje dhe kushte shumë të mira se sa meshkujt. Kështu që mendoj që jemi në kohën optimale që duhet ta bëjmë të hap për ta zhvilluar këtë lojë, këtë futbollin e luajtur për vajzat dhe gratë në Shqipëri. Zoti Duka, të gjithë kaluam një periudhë të vështirë, ashtu ndodhi dhe me futbollin për shkak të pandemisë.
sa e ka dëmtuar komunitetin sportiv pikërisht pandemia dhe kjo periudhë që kaloi edhe ende është në këmbët tona? Në fakt me vëmendje shohim lajmet për çdo ditë dhe kemi frikë, domethënë kuptimin nganjëherë mendojmë që mos të rikthehet. Dhe urojmë që të vërtet ta kemi kaluar, sepse po shohim komshiun ton Maqedoninë, i cili ju rikthye një bllokimi. Por mua ishte një ngjarje shumë e keqe, jo thjesht për futbollin, jo thjesht për sportin, por për gjithë shoqëritë e Europës dhe më gjë, dhe për shoqërinë shqiptare akoma më shumë. Ne jemi një vend, mund ta themi, një vend i varfër me një ekonomi fragile që nuk mbajmë shumë ditë ndërprerje, kështu që të ndërpresish jetën, të ndërpresish aktivitetin për më shumë se 60 ditë, kuptohet që është shumë e dëmshme për gjithçka. Tani në sport është akoma më e dëmshme, sportivisht kryesisht, sepse të ndërpresish stërvitjen për më shumë se 60 ditë apo të ndërpresish garat, të cilat janë akoma më, domethënë e mbajnë akoma më shumë formën e sportistit se sa stërvitja, është një fakt shumë i dëmshëm sportivisht. Por gjithsesi, patjetër që është edhe e dëmshme ekonomikisht, por për mua ajo që është më e rëndësishme është se është e dëmshme sportivisht, është e dëmshme për karrierën e atyre që janë tashmë futbollistë profesionistë dhe karrierën e atyre fëmijëve, vajzave apo djemve që synojnë të bëjnë profesionistë. Një ndërprerje për ri përsëris më shumë se 60 ditë është shumë e dëmshme dhe të duhet mendoj më shumë se sa një vit për të rikthyer në formën e mëparshme. Meqense jemi në një minutën e fundit, edhe meqense jemi në situatë marrjeje kredie. Tani në 9 prill një deklaratë tuaj është shpallur paketa financiare 30.000 lekë, ne përmendëm pak kur patëm atë shkëputjen e shkurtër, 30.000 lekë për çdo që është pjesë e futbollit aktualisht. U tha po ashtu se FSHF do të merrte edhe kredi, cila është e vërteta? U bashkuan forcat. Jo, ajo që ne bëm faktikisht duhet ishte qeveria që të mbështeste siç mbështeti të gjithë ato që i ndërpreu aktivitetin, jo për fajin e qeverisë, por për fajin e pandemisë, në të njëjtën mënyrë ndërpreu dhe aktivitetin futbollistik. Dhe gjithë ata që nuk kishin të ardhurat tjera ekonomike për arsye të ndërprerjes aktivitetit, siç ishin trajnerët e ekipeve të moshave apo futbollistët profesionistë e tjerë, duheshin mbështetur. Një mbështetje të minimumit jetik nga qeveria. Nuk e kuptova vendimin absurd qeverisë për ta përjashtuar sportin nga kjo mbështetje, sikur sporti domethënë nuk jeton si gjithë të tjerë dhe nuk kontribon si gjithë të tjerët. Ju garantoj që të paktën pjesa e futbollit është një kontribues i mirë me taksat dhe është i formalizuar, po thuaj se nuk mund të themi 100% sepse ekonomia shqiptare është shumë e paformalizuar, por futbolli është më i formalizuar se sa pjesa tjetër e ekonomisë, nuk mund ta anashkalojnë. Në këto kushte, atëherë Federata ishte detyruar që t'i thonë të komunitetit të saj që ne nuk ju lejmë vetëm dhe do t'ju mbështesim me këto mundësi që kemi. Është e vërtetë që në atë kohë unë kam deklaruar që ne do marrim një kredi për ta mbështetur, për ta plotësuar këtë, sepse ishte një buxhet i pa parashikuar, pagesa e 2 pagave, ne tashmë i kemi paguar direkt në kontot e futbollistëve apo është bërë dhe forcat u bashkuan, kështu që ja dolët vetëm ban siç edhe nuk ndodh. Tani në fakt po mendojmë që të mos aplikojmë për kredi, por të mundohemi të kursejmë diçka vetë dhe ta kalojmë situatë. Si të gjithë, zoti Duka, është gjithmonë kënaqësi që t'ju kemi në studion e Wake Up, edhe faleminderit që ishte edhe këtë mëngjes me ne, duke ju uruar shumë sukses në punën tuaj, edhe sidomos në këtë projekt të ri për futbollin e femrave. Faleminderit dhe ditë të mbar. Gjithë të mirat. Faleminderit ju dhe faleminderit shumë për mbështetjen që jepni futbollit femrave dhe kryesisht, dhe këtë do t'ju kërkoj edhe ju dhe Orësit Femër, që ta bëni futbollin edhe për gjithë gratë e Shqipërisë. Faleminderit shumë, edhe patjetër që do ta kemi gjithmonë në vëmendje. Ne kemi mbritur në fund të kësaj dite. Shihemi nesër që ishte premte. Mos harroni, ju duam shumë. Nesër në orë 7.